Roma do të jetë mikpritësja ndeshjeve hapse të Evropianit 2020, lajmin e ka dhënë UEFA nga Nyon. Kjo do të jetë era e parë që kampionati evropian të zhvillohet në disa vende. UEFA ka vendosur që ndeshjet e fazës së grupeve të zhvillohet në dy qytete të ndryshme, ndërsa finalja në Londër. Ylli portugezi ka shtuar trofet e tij dhe topin e 5 të art, duke u barazuar kështu me 32 vjeçarin Lionel Messi. Brenda një viti shënoi 42 gola, duke u dhëhequr Real Madridin drejt topjetës së La Ligës dhe Champions League. Është një moment i madh për karrierën time, është diçka që shpresoj ta fitoj çdo vit, është preu Ronaldo. Një ngjarje e veçantë ka ndodhur në përballjen e djeshme të Vardarit dhe Rosenborg për ndeshjet e Europa League. Ndeshja është ndërprer për pak minuta dhe për këtë është bërë shkak një qen haski i cili ka hyrë në fush. Ka qenë portieri i Vardarit Filip Gaçevski, i cili ju afruaj pari dhe në këtë moment qeni filloi të përkëdhelej. Këto skena kanë shkaktuar të qeshura në stadium. Menjëherë pas daljes së mikut me 4 putra, ndeshja ka vejuar normalisht.